të nderuar kolegë deputet, kabinet qeveritar. Sot vërtet duhet të falenderojmë kryeministrin për një raportim përmes të cilit u jap shpresë qytetarëve të Kosovës së Qeverisë Mustafa, me cilin raportim do të nxjerrë vendin, pra po i njofton qytetarët i këtij vendi që do të nxjerrë vendin nga kriza ekonomike dhe sociale. Ne sot po diskutojmë për 100 ditë qeverisje me rezultate konkrete dhe po debatojmë për programin e qeverisë Republikës Kosovës. Çka duhet të jetë qëllimi i këtij debati për qytetarët e Kosovës? Qytetarët e Republikës Kosovës duhet kuptojnë se çfarë ka ndodhur për këto 100 ditë dhe çka planifikohet për të ardhmen e këtij vendi. Dhe ne si deputet duhet të jemi korrekt, duhet të jemi profesionalist. Unë pajtohem që këtu jemi pozit-opozit, por natyrisht gjithçka duhet thënë me argumente, sepse tek fundi-fundit, secili prej nesh që jemi ulur këtu në këto ursit të Kuvend të Republikës Kosovës, kemi një qëllim, që Kosovën ta bëjmë më të mirë dhe qytetarët e Republikës Kosovës të jenë të kënaqur me vendin dhe me zhvillimin e vendit të tyre. Kjo qeveri është vetme pas lufte që nuk ju dhanë as 5 minuta fat për të fillu punën. Qeveria Republikës Kosovës ka fillu punën me protesta, ose njëherë në rrotë parë me një vones, e cila ishte një krizë e thellë dhe e gjatë institucionale, me greva në arsim shëndetësi, në drejtësi, me problemin e aprovimit buxhetit, me protestan nga opozita të eskaluar në dhunë, balafaqim me problemin e trepqes, pra, greve në dëminatorve, dhe fluksi i migrimit në 2 muaj të parë të këti viti e pritur, e nëzitur në falni nga krimi organizuar. Që vërtet, tashmove jemi dëshmitar që janë arrestu dherin 80 persona për këtë qeshtje. Ne, unë e shkurtimisht, sepse u folë shumë edhe për 100 ditëshin, edhe për programin e qeverisë. Unë shkurt pëndalem që qeveria Republikës Kosovës për këto 100 ditë ka hartuar 4 dokumente shumë të rëndësishme, si që janë programi qeverisë Republikës Kosovës, me dokument për cilës pra planin e punës të qeverisë, është 3 raporti për 100 ditë punë qeverisë Mustafa dhe 4 është strategjia kombëtare e zhvillimit të Republikës së Kosovës. Kolegë deputet, 80 faqe të raportit për 100 ditë pune, unë përmendi vetëm këto gjëra. Ne jemi gjithë dëshmitarë që me rast në aprovimit buxhetit të këti viti, jënë marë masa për kursime dhe në 14 milion euro, dhe ato po vazhdojnë. Kjo qeveri për 100 dit ka aprovuar 28 ligje dhe ka sill e jo në procedur për në kuvend, pra për vetëm 100 dit. Êshtë bërë falja e borgjeve, është në përgaditje legislacioni për ndryshimet e politikave tatimore dhe fiskale, dhe pothuajse është një ndryshim në thellësi të politikave fiskale, dhe natyrisht që këto të gjitha po i përcjell një transparencë krejt tjetër fare. Për të mos marë kohë shumë, unë duhet ndalim në pika të shkurta, vetëm në aspektin ekonomik, pra asaj përket programit. Unë duhet t'ju siguroj qytetarëve të Republikës Kosovës se vërtet gjithçka ka filluar për të ndryshuar, edhe në kjo nga garanton edhe vetë programi, i cili ndalet pra në 5, ose është i hartuar në 5 fusha, në zhvillimin e qëndrushëm e në ekonomik, punësim dhe mirëqenje, sundimin e ligjit dhe shtetit ligjor, agendën evropiane dhe politikat të jashtme, arsimi, shkenca, kultura, sportje dhe zhvillimi rinor dhe shëndetësia moderne. Unë po ndalim vetëm në zhvillimin e qëndrushëm e ekonomik edhe atë në mënyrë telegrafike, për duat i përmend disa gjëra. Qeveria me përmes këtij programi synon në rritjen e pra në reformimin e politikave tatimore,
që përmes kësaj reforme të bëhet rritja e hyrave të përgjithshme në buxhet, krahas mbajtjes së niveleve të ulta tatimore, duke kontribuar në rritjen e qëndrueshme të investimeve të huaja. Ruajtja të një mjedisi të parashikueshëm dhe të qëndrueshëm tatimor, kushte këto të cilat janë të rëndësishme për rritjen e biznesit vendor dhe tërheqjen e investitorëve të huaj. Zgjerimin e bazës tatimore përmjet reforme fiskale dhe përmirësimit në inkasim në përmjet luftimit të zbrastirave ligjore dhe evazionit fiskal. Qeveria pra përmes këti programin a thotë se do të aplikoj një politik tatimore të thjesht me procedurat të thjeshta të deklarimit të tatimeve në përmjet avancimit të sistemit elektronik të raportimit dhe të kontrolit. Qeveria do të punoj në përmbyllën e proces të fiskalizimit në të gjitha bizneseve. Paralelisht, me ngritjen e të hyrave nga tatimi i brendshëm, do të ulet pragu i pagesës e të vëshës në mënyrë progresive. Për shkallëzimin e të vëshës, kjo do të nënkuptonte uljen e normës e të vëshës për produktet bazike si buka, qumshti, vaj, uj, pishë e tjera, në të njëjtën kohë mbajtja e të vëshës në zero për produktet primare, bujqësore, do të ketë ndikim pozitiv në rritjen e prodhimit dhe në përmirësimin e bilancit tregtar të Kosovës, duke bërë zëvendësimin e produkteve të importuara pra me ato vendore. Ulja e pragut të dëvëshës, qeveria do të angazhohet për të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme në funksion të uljes e pragut të dëvëshës, pra si që kemi dëgju këto ditë, Ministrin e Financa, pra të dëvëshëja, do të rritet prej nga 50.000 euro dhe në 20.000 euro, ulja e pragut. Kjo do të rriste bazën tatimore, pra për rrëdhë dikun 1.500 biznesë dhe të kryon të tyra shtesë. Pushimet nga taksat, edhe kjo është një ndër në kuadrat e politikave tatimore të aplikohen pushimet tatimore për bizneset që investojnë një shumë të konsiderueshme dhe gjenerojnë vend të reja të punës. Është parimi për gjithshëm i pushimeve tatimore që ato funksionojnë mëse mirë kur kanë afatin e skadencës të përcaktuar. Do të përgatitet një pako për investitorë që do të liroj ata nga tatimi në korporata dhe nga pagesa e të vëshës për investimit kapitalin në varësi të nivelit të investimeve. Falni.